shenjat e mësishit janë këto. Nëse ki dënjonin për këtyre, nuk do me thonë si pa qëtër mësish. Mi për shumit e në rast e këha mësish. Dhimbje e kokës. Thot se di, sa migrenëm ka kapë. Sa punë me nëllë. Tamam? Do thonë që vazhdimisht, pjana u ginë, përdojrë banë, me gjithë ata koka nuk nëllë. Gjenja shumë e ftoft e duarve dhe kombëve. Dikush me prek me përshëndet, akulli ka durt. Thot kur që të kom, kur nuk më nxehe. A shenjë mësysht. Zverdhja dhe zbeja e fytyrës. E shef njonin, në fytyr, i zbet. E qona gjepan alergizët, hekin mirë. Pikia petë që ashtu. Kja shenjë mësysht. Prej shenjëve të mësishit është për gjumësia dhe dëshira për të fletur. Sa të qohët, tim në cat me flet, edhe një dim dhe i qëri pa. Sinë që një qëri. Kja shenjë mësishit. Ngërshja dhe dhimbja e barkut. Ngërshet e barkut. Dhe që në ti, fmit për sa lindur, shpesher në bormi për barna, për sa se ngërshet e barkut janë shenjë e mësishit. Gjithashtu prej shenja të mësishit është barkëshiqja e vazhdush. Përndor lineks, kot. Përndor banane, kot. Ka shenjë mësishit. Intensiteti gjersithjes dhe urinimit. Thot se dipi kam dhe në këtë gjerë. Qullë bonë. Ndroni ma itë, prabë. Shpesh delë, ka nevoj për derdhjen e ujit. Thot ani sheqer më ka ra. Mësysh. Prej shenjave të mësishit, thot rritje e temperaturës së trupit. Përdor paracetamol si zbret. Ose i zbret vetëm një qast, ngritet pak. Dhe ka raste që unë nuk vrinj. Mirë po ka raste të veçanta dhe njerë. Ka prunë fëmijën prej spitalit me temperaturë 40 ditë. Një javë si ka zbrit. Me gjithë medikamentët. Po ka deshtë Allah azze o gjel me atë që do të cekmi, që pe ameri Allah ne ka preferu ne mi fri, i ka zbrit temperatura me njerë. Pra ngritje e temperaturës së trupit, se dim pika, nuk ka ftofje, nuk ka problem me fytin, analizat mirë i ka, me gjithë ata, kjo temperatur a shenjë e mësishit, apo e kundërta, ftofja e modhe trupit, këto janë shenjë të mësishit. Rajet e shpeshta të zemrës. Rajet e zemrë, punon 120. E është me 60 të dhejtës, ku ta këshje ki 120, shkon të përpjet, 140. Nishtë në 60, in frakt edhe kryet kjo punë. Pra vleo të ndërshëm, rajet e shpeshta të zemrës janë shenjë e mësysh. Ndjenja e dhimjes së boshtit korizor në fund të midisit. Ta që tu t'i shka, su më shlën kur. Psish. Dhimjet e gjunjëve. Ta të njoni mi t'i shka me gujt, hiq mirës jo. Ban analizën ke të mirë. Ha mo ki hiq mirës. A shenjë mësysh. Dëshira për të qa, edhe parësijë. Pse po qanë dhe të sëni, po më qanë. Këndot e fmi, të alhamdulillah që ndot. Pra kur David dhe një fmi mi fri, a janë njës me qaj të përvet, shuj, merë që këta merë ata. Lene në qaj se fmi të mos me qaj për sasin për mësishir. Po mësish i del në përmes lotëve. Mësish i del në përmes gjersëve. Mësish i del në përmes kolitjes. Mësish i del në përmes vjeljes. Mësish i del me barqiqë. Kallë disa lojë, të cilën neve koha nuk na prempon, po me gjitha ta do të përpjek mu që ti numrojmë se paku simptomat që të dim se qëfar ne posedojmë. Pra, ngushtimi gjoksit dhe dhimje gjoksit, të ta thu para infraktit, kanë thonë se, e këni po para infraktit, vërdet, para infraktit, pra, shtrëngohet gjoksit. Për çka këse, mësishin e rojnë gjinët,
shejtanët. Dhe ato që ndrojnë gjoks te kanali i zemrës. Më thëshin shejtanët. Për ata shumë kollaj ash me ditë një terapi. A mos hapa gu. Po ta kallzoj ju e pishë kallzoj. Çe du shejni? Mos i kallzoni dërkuj. Pa disa është pages, sa kushton? Me qu salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me thon Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Që Allahu të çojë vetë. Elhamin e di me gnu. A di elhamin me gnu. Elhamin e di. Për ata thotën nëse ke shtrëngim në gjoks, e gnon elhamin dhe e frin gjoksin, deri të lirosh. Çe kash? Krijet. S'ka nevojë për rukëxhi as hoç. Për ata thash më ndohen në rukëxhi, ka më ndu. A më hajë inshallah. Unë për ata thash vit xhamotit. Edhe këto në kamerë, mos kamerësh. Pra ç'është që qerve kërkuisi kallzoj. Ndjenja e depresionit. Dhe nuk i flitet me kërkan. Kimi do të fol, më thon diçka? Po se diçka kishte gjë. Përpara se ne nalshmi si se ne çojmë me fol. Mësish. Mësimshi çon mu vetmu. Ke dogën te për kallaballëk. Bile ato që kanë mësish, ato se kanë vet se kanë mëra kallaballëk. Se janë umet në vet. Kan dëshirë vetë sa mohonëshme. Për ata ku don si tha njoni, tash ku i ku i ka thonë një vëllai joni, ja thon ku jeni, ku jemi atë se s'ka orë për bën tan xhami. O tha di vetë se po e bëjmë kallaballëk xhami. Pra këti i duket se kallaballëk xhami i ban. Tamam? An rrug zban kallaballëk. Pra këti nuk i flitet. Dhe edhe pse nuk është e zakonshme që ai me do të thon me jetun këtë formë. Kanë vështrimi negativ ndaj jetës. Nuk don me jetu bile bile ai e andron që të des. Pra mësin që qonë litar. Me dhrasje që ndodhin. Ha? Ka rastet të shumë ta. Ka deshë Allah në ka po se bep që pi litarit i këna shpëtu. Tamam? Jo unë që ka shpëtu. U e kam të regu që që është u dhe shpëtimit. Se ai ka pos depresion, depresion, mësysh, përmi mësysh, përmi mësysh, përmi mësysh. Dhe ata kur ta gjenë një ditë vëzhgjetar. Pse nuk e din kërkush? Pra vujtje psikologjike, iluzionet, çmendoria. I pa të kuptonë të thonë që fillojnë medale për shtëpis. Pra iluzionet ndryshme. Pra paramendon diçka që nuk ka realitet, është gjithashtu prej mësish. Zemërimi i vazhdush. Si ti e në shpi, kejt prap i dokë. Bërtet me ketë. I bërtet fëmijë, i bërtet gruës. Krejt që kanë zënë rrugë. Ki ka për la mësish. Nuk e ka me juve. Po ki ka një problem që do në gjokës, që ata duhet me liru. E të të shifë se kejtë sish në shonë. Haresa në gjenë dhe i studime, ose në veçantin dhe i mësimit përmen të Koranit. Harron, se e mëson? Harron. Po haresa gjithashtu, jo vetëm se mësimeve dhe Koranit. Po a kipu në rodin e shkon në kuzhinë se di pse erdha. Hiqve thot e pse erdha. Del në qitet që kam tharë mëra me ble. Ki ka dolë për që dhe më ka arru. Ka shenjë mësish. Ndërsa një simptom thuaj se ke shqiptarë që këta në kërna, o rejtja për me shku në shkollë. Këtë dhe në ka mërë mësirës të në janë, që këtë nuk e dojmë në shkollë. Na e këna bile qefë, na këna qefë edhe e qefë me fletë, amo na kanë bërë mësirës. Apo e këna qefë dhe një kime në gërdit për shkollë, që mozot Allah zë në qëjnë shkollë. Pra kjo është shenjë një mësirës. Unë e po flasë për ato që qërë kënë shkollëvonë, e dojnë shkollën, pastaj i kipa fëmijë, veçanë diku t'i shkojnë në shkollë në fillim, kejtë shkëllqishëm, edhe thotë sa punë me që në shkollë. Si ta qojë, si që njëse me kajtë, pa e morë në shpi, thotë s'ka qërë. Psy është frinë, në kajtë. E si mi frinë dhe t'i rëgojë. Urejtja dhe nevilitja ndaj vendit ku jetonë. Thotë eshtrat kocit mos mi këthejtë Allah më këtë venë. Ose, në kafe në disponim, ku të vejnë në shpi, e neveritet me vendin ku jeton. Gjitho se një do këtë prapë. Për shkak mësyshit. Po ka dhe disa qenë, do dhe disa rëthona qërët.
Pa gjumësia, së mund ki kur qish me flik. Thot si të bingë kere vek, 20 orë mos me pas vetë, 3 sahat rotlona, sa punë me më zëngjumë. Kej qiptar në gjumë, karaotin, ki sa punë me më zëngjumë. Kurse ki, përbara, la pa razi ke gjumë. Kja mësysh, pra, ka mundësi simptomet të nkundër. Ondrat e shumë të të lojlojsh. Në një të ka përnë ondrë, sikur më kanë qitë për një ndërtesë të ma, kur kam rohë, kam poshë, po! Apo të shku kite për pjetë, sikur se raketë. Apo e shef sinë shumë, sinë, do më thonë që i paracitëm, a shenjë mësysh. Shfaqja e mavijosëve, shenjeve do më thonë blu, në për trupë. Të që i bo me krajë, të kumëra, të spedish në hiqë. Ma veke ta. Ma vim bëllë. Ma vim gjokës. Ma vim kom, pika janë paracitë, nuk i dikë. Shenjë mësysh. Për trupi nëse nuk i përgjitjet mjekimit. Japin bërë në materon, e, tha, që be që këta, ki e mora tu. Kur shkojnë ki mas një zadëve, apel. Sa punë. Së përmë dhe gjumi. Japin një dozë një hapë, thot, pi, amo, gjisa ma mirë. Kepi gjisa, mas një zadët edhe gjisa, pas taj qotë edhe njaj marë, kur shkojnë e jetë trenon edhe mjekun, tre, thot, i kam pi sa punë. Dhe dhënë që nuk i përgjigjet trupi mjekimeve të cilët i ipen për atë qështë. Thash dashuria për vetmi, izolim dhe nevritja, ndaj shtëpis, ndaj shtëqëris, ndaj studimit, a shenjë mësish. Dhimbja e madhe, apo e vazhdushme e kafkës për mas, apo e shpatullat. Dhe që adi kur jemi të shpatullat, mendoj se supet, që të këtë dheumin supet, a shenjë mësishit. Si tjetë ma poshtë të shpatulla, a shenjë e zilis, po këto janë motër e vëlla. Do thonë njona për qëtër në ofë. Vesh për shërë qështjën e trajnimit, do thonë që me ditën se pika vim. Për dorimi i dhunës, me të qertë, dhe mos besimi as kujtë, kur kujtë nuk i besoj? Sa do qofti avër, fillon me dishu. Kush ma ka prejtë golletëm? Ha? Telefoni më do kësë të kenë qëtërënon, ma këtë një këti qëtërënon, ha? Kush mi ka prejtë qëtërënon? Do thonë që ki gjithë një me dhunë, me piskaqë dhe të mshume. A, u thotë, quj se erdhë ki. Se ki vitë selë, anë ishtë në Ramazan. Që e ka zonë Ramazan? Cigari e ka zonë, jo shumë Ramazan. Ose pësish. Mos interesimi fare për pa me një jashme. Ki nuk intereson që farë këmish, ka vesh. Mo drejtu, mo vesh. Ti në kërë. Flok, thuj, një muj kisi ka krej. E ki po, bile, bile do, edhe berberi i des. Harrojnë me shkun berber. Kur të shifë që këta, Allah kam i ka flok. Kur të shifë këta, Allah kam jekë. Kur të shifë këta, Allah kam, zhavlak në veshë. Aj nuk është i tilë. Po kja është e ka kaplu mësishi dhe nuk i ndërëson kjo pjesë fare. Kja është e një mësishi. Ndjenje e gulfatjes, i do të frima, a, vdica, kjo është shenjë mësishit, mos përqëndrimi në një gjenjë, her i ven ftoft, her në zërë, her në salon, her në sovë, her jashtë, her mrejnë, kur konë si bëhet mirë, na që ke i themi, kjo është shenjë mësishit. Dhe gjenjë, e këta në pak edhe shqiptarë, gjenjë e dëmbëllëku dhe përtacisë, kena qërë, Agallar këna linda, agallar dhe me deka, po? Dembel deri në pikën e fundit. Shko ma na drejtoj ata, thot po që, ku dalë, shti, edhe ata, edhe ata, edhe ata në funas njohën. Pra dembelëk deri në pikën e fundit. Për ta ci i vjen mërzi ati, me pos mundësi, që i durët mu hek, ja kishtë edhe në gryezat me shku me halohet ku durët. Që i drejt kisovë, bile me pas mujt, mi dhonë diko që me ogër, edhe që atakë. Pa e kini po për parë që e konë legeni, në Agallar, kërë e konë me një zaman Beglar, kërë ishme me Turqi, ishme Beglar, apo? Që edhe legeni në i prishin për milot dhe urë. Ha? Ta është pak, valla, në kanë ranu, du mi pak muqunja di 3 metre me jetë. Që është jam,
Dembelëku a shenjë e mësyshit, pra nëse nuk e ka të zakoshme, a nëse njëri që ashtu ka linë, a i se ka vëlla për mësyshit, a i e ka duhet me adhon një formalitet, e kupton, a i do më thonë drejtohet pak. Ndërsa ato dembelët, ta i dhejmë dembelët e Stambollit, edhe pse Stambollit nuk, nuk ka dembelë, po na, kena qevë mi kritiku të qertë se jemi që ashtu, sa s'ta kanë thonë, pithojmë na. Pra kjo a shenjë e mësyshit. Ndjenja e trullosjes, pa mu ju mirë në menë, mu ju sejlë, këtë dë njojë, diçka këtë pëmë sejlën, këtë tim pëmë shko në kolla, ha? Ose e një në vetë nësikur ato i ratë fiktë, ha? Po bi këtu, po bi a gjë, apo hapja e te për të gojës, i që hapët kuj, në veç anti kur të lezoj Kur'anë. Pa për jamëri Allah të ka thonë hapi e gojës në shpej shejtonit. Për ta mu se hapë një kujë. Po nëse këti hapët, të s'ke mundësi të mbyllsh në e dorë, thot se shejtonit, thot këtën si kur se aj në tuës i mbazen, himrena, drejtë zemur. Shejtonit himrena. Për ta për jamëri Allah të ka thonë mbyllë. Se shejtonit gëzohë, qeshët. Ku të apsh gojën ti qeshët. Pse qeshët? Se hapi e gojës ash aludon për përtaci. Dembelëk, shejtoni ka në ko qef, që ata e ko, dembelëk, për të cinë që mos tishe aktiv, të hupe dunjoja, edhe të hupe akireci. Allah ku në rujtë. Munges e oreksit dhe humbje e peshës, mitë mu të i blej vitamina, prapë thot, thot, me ke gjallë këna Ronaldo, pse? Ki kur gjonsa? Ti ka udo një ditre kafshata, me nëzit që ja boj, me zorë, tu i nga për mas, mi dhonë me angër, pra mungesa e oreksit dhe humbja e peshës, të të mdojtë, edhe në veçën ti, të fëmijë, a shenjë mësishë. Tensionet e mardhënje martesore, pra spoj këtë i kape të di qiftët, a? Më thave, zë më thave, për kur gjë iqë? Shfaqja e mos marveshjes, pa ku një fararësie, veç me gjithë diçka mu kap, a shenjë mësysh, apo shenjë mazgjis, apo shenjë zilis. Shpërqëndrimi, mungesa e përqëndrimi, njeri thotë si ta markonin, du mu përgjëndu, së në përgjëndronin. Namazi, rrështë men që të rëkashku. Mos përqëndrimi në ta që je, a shenjë gjithashtu e mësyshit. Haresa e shumë, thamë, ashtë për mësyshit.